cilën varion nga njerët duajmë që ka po prek, nga njerët që ka po pe, sot e ke rëndin që ka po pe, i kemi pyt fëmit në qovë se janë allergjik në diçka dhe nuk kanë qenë allergjik në asgjë, kështu që pa bringa do të lojmë të shiojnë pijet që i kanë rënda, të dy kanë nga dy mundësit të qëllojnë në kutit e tyre, pastaj nëse nuk kemi fitues eventual, në kutin e fundit i kemi pijen e mjetë që do të testohen apo e dina jo lisis gjithë një kutit të cilë apo dërme ndajt këtu, si i ravendosu prate kutia e dytë. Lisi, apo dërme e fillu i pari ti? Qka po ta mermendja, a munësh me qëllu një pije pa e po, qka është vish me pi, me di që farë shije ko? A mun as mun? Ja. Se din. Hajde pije, edhe dy mundësi i ki, me na tregu qka po pen, me po apo po e din qka po pen. Pije, mos u shqetso, nuk janë gjërat këqia, janë kryesisht lëngje ato që i kemi vendos brenda. Qka mundet me qenë? Portokall. Jo, hajtë provoj edhe njëherë. E dy mundësi i ki. S'ka pëlqy shumë? Qka mundet me qenë? Provoj edhe njëherë, pi edhe njëherë nëse donë. Ja, portokalla. Sigurisht. Provoj e thuj edhe diçka tjetër, nuk është portokall, kështu që tregona që mundet me qenë, kemi me tregu tash për shikuesit që ka është ati brenda. Portokall nuk është, se me qenë të kishim thunë po. Qka po ta merë me anja, një frut tjetër është? Limon? Jo, s'është as limon, dy herë e ka provu, është lëngë dorë dhe e kemi shkru në letër. Ne po munduam i gjemë lëngë gjithë cilat, nuk janë shumë zakonshme për fëmijët edhe me i sfidu shqisat e tyre. Sira, provoje të shohim apo ja që lënë qka të kemi vendus në gotën të ndë. Dy mundësi i kje dhe ti. Lëngë mullë. Lëngë mullë është e vërtet me të parën e qëlloj. Me gjitha të mullë është ma e famshme se sot dorë dhe në mesin e fëmive më duket për me e konsumu. A për din që lavë është, a është mullë kuqa e gjelbërt, apo më nëshmja dalu shqia ju. E gjelbërt, është mullë e gjelbërt, është e vërtet që është mullë e gjelbërt. Kërë që kutin e fundit nuk kemi me testu heq, me qenë se me njëherë kemi fitu se vetëm kur janë barës të dytë nuk ja qëllojnë ose të dytë ja qëllojnë, kutia e fundit e përcakton fituesin. Fituese është Sira në këtë loj, Lise, bravo, fështira po me e qëllu diçka kur nuk e din, qka ka brenda, pia, ki provu në herë njëtë kësho me pi, diçka me provu me jadit shien, pa e po? Ja. Jo, kur, as një herë, as të Sira, po e zhvillon shumë mirë shqisa tuja nëse i bëllë një sytë dhe provoni gjerat të ndryshme. Po shkoj me marrë duratën e fundit për këtë pasdite së bashku me Sirën, kemi një shpërblim nga Kinemaja Cineplex, e cila të dhuron 4 bileta, 4 pije dhe 4 menu me kokoshka për ty dhe këdo që dëshiron me të shëqru në Prishtinë ose në Prizren, ku dush mundesh me shku. A ke shku në herë në Cineplex? Në Kinemaja, jo, do t'jetë hera e para. E kina i film që ki qef me po? Po. Po, që din, ki qef me po? Nuk t'ja di emrin. Nuk t'ja di emrin. Ok, mundesh me hy në aplikacion, i kanë të gjitha në menu edhe me i shiku. Për ndryshe Kinemaja Cineplex e ka edhe klubin Kinemaja ideale për të gjithë familje në të cilin mundeni me u antarësu. Antarësimi është pa pagesë dhe pas antarësimit përfitoni edhe qmime më të lira në bileta, por edhe në pije. Lisi, marim këtu, të falenderoj mere, nëse po të pëlqen lo angu mere pije këtu bashkë me neve. Faleminderit që kjo ardhë sot, a je kënaq bashkë me neve. Shpresoj që je kënaq edhe ti Sira. Faleminderit shumë të dyve që jeni bo pjesë e pasditës, po ashtu faleminderit juve, dashur shikues që na keni ndjek deri në fund e dinit kuizi i till supermendjet vjen vetëm të premteve, ne takohemi të hënën nga e hëna deri në të ajnte me temat tjera të pasditeve dhe vetëm të premteve me më të vegjit dhe më të dashurit e studios tonë. Vikend të mbar dhe e mirë mbetëshi. Ora e pasdites mbështetet nga President Sallakis, Albi dhe Ujë Rrugove.